Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka mbritur sot në Prishtinë ku është takuar me zyrtarët më të lartë të shtetit dhe ka rikonfirmuar vendosmërinë e Aleancës së Atlantikut të Veriut për të garantuar paqe dhe siguri në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Në një konferencë për shtyp, Stoltenberg gjithashtu nënvizoi se autoritetet kosovare duhet të respektojnë marrëveshjen e vitit 2013 që forca e sigurisë së Kosovës të mos hyjë në pjesën veriore pa marrëveshje me KFOR-in dhe NATO-n. And I welcome that the Kosovo authorities adhere to Unë mirëpres që autoritetet e Kosovës të përmbahen marrëveshjes që arritëm në vitin 2013. Kjo pasqyron gjithashtu ndjeshmërinë dhe sfidat. Dhe unë mendoj se kjo është mënyra më e mirë për të vazhduar në gjetjen e ekuilibrit të dur dhe për të shmangur situatat që mund të cënojnë përpjekjet për të gjetur zgjidhje dhe për të shmangur gjithçka që mund të minojë dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit. Sekretari i përgjithshëm I NATO-s përsëriti se Alianca mbështet një zgjidhje politike sa I takon në raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. And my message was that Misioni ynë është I bazuar në kushte dhe KFOR është në Kosovë për të ndihmuar, për të krijuar një mjedis të sigurt dhe të qetë për të gjitha komunitetet. Dhe ne gjithashtu mbështesim fuqimisht përpjekjet për të gjetur një zgjidhje politike. Jemi këtu për shumë vite dhe ndjejmë një përgjegjësi për të kontribuar për paqe dhe stabilitet në Kosovë, që gjithashtu është e rëndësishme për të gjithë rajonin. Presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kërkuan mbështetje për antarësimin e Kosovës në Aleancën Ushtarake, duke theksuar se janë angazhuar plotësisht drejt këtij qëllimi. Misioni paqëruajtës I NATO-s, KFOR, është vendosur në Kosovë në qershor të vitit 1999 pas tërheqjes së forcave serbe.